dhe i ecën kthe. Ne duhet të japim Cezarit atë që i takon Cezarit. Agjencitë e huaja këtu kanë qëllim më parë. Pra pavarësisht ç'a themi ne. Ky është një operacion qartazi i kryer, i ideuar, i organizuar dhe i finalizuar deri tani sepse është në vijim nga kreu i SPAK-ut Altin Domani, nga prokurori tjetër Alfred Çeu, i mbështetur me këtë policinë që ne e shajm pa atë kemi, ha? Dhe ka qenë Dumani që ka kërkuar ndihmën e ndërkombëtarëve. Nuk kanë qenë ndërkombëtarët që kanë kërkuar Dumanit ta bëjë këtë operacionin. Sepse nëse do të ishin ndërkombëtarët, do të goditeshin bazat e këtyre organizatave në Europë. Ka ndodhur kundërta. Në Europë janë arrestuar 6 persona, në Gjermani, në Spanjë, në Itali, në bazë të adresave që i ka çuar Dumani. Prandaj ky nuk është një operacion tjetër. Nuk mund të godasësh në një vend si Shqipëria një herësh. Kaq shumë njerëz, sepse që në momentin që jepet alarmi në polici, ata i ngren antenat. Dhe historia me Sky dhe me SPAK-un ka 2 vjet që flitet. Pra plumbi i art ka qenë 2022-shin, i ka kaluar 2 vjet. Operacioni i famshëm ku Vis Martineshin krye. Dhe e fundit se harrova ta thosha te kjo e Vis Martinën. Është pak e çuditshme që edhe te ky hetim, pra te revanshi ka prap një mas sigurie, mas arresti për Vis Martinën. Po edhe që tregon që domthon, këta vazhdojnë që zyrtarisht nuk kanë shpallur të vdekur. Por nga ana tjetër, prokuria e Kurbinit ka fiks 2 vjet që po heton për zhdukjen e Vis Martinës. Dhe kjo është një gjë që është, shiko, ne nuk do të kemi një gjë të qartë akoma, pra me prova, se ke dëgjuar kryeministri ka fol, drejtori i policisë ka fol, ministri ka fol, por sa kohë nuk kemi kufomën aty. Dhe është kërkuar kufomën aty, është kërkuar në det, është kërkuar në tokë, nuk është gjetur deri tani. Është shumë e rëndësishme që gjendet, por unë mendoj që në raste të tilla hetimi duhet të përparohet duke përdorur metoda të tjera sepse bën vakitë të gjend. Nëse kemi gjetë Remzi Hoxha është marrë në 21 tetor të 1995-s. Praktikisht 20 vjet më vonë. Jo, 30 vjet të thonë. Pra, 30 vjet, e hyn vitin 30. Dhe nuk ka kufom, po ne dim se çfarë ndodhi, si ndodhi, kush e bëri, pse e bëri, pra edhe pa qenë kufoma. A është konsideruar zhdukur? Të mirë. Pra, sepse ka i hetim dhe del nga gjitha këto del. Krijohet ideja që aty po i ngushtohet laku, sepse shoh mënyrën e veprimit të tij dhe armiq që ai është duke bërë. Dhe prandaj të thashë në fund, të gjithë ta dhe ala dhe armiq menduan, ora, mos po rrezikojmë kokën ne për këtë. Sepse ai del që ai nuk njifte asnjë lloj rregulli tjetër përveç interesit vet. Fakti që ai donte të ishte, pra, atë perandori që ai kishte krijuar, donte të ishte njëshi që të sundonte, botën e krimit organizuar, të kishte bizneset e lishme dhe të kontrollonte edhe biznesen, ne i dim për plasjet e tij me biznesmenë më të mëdhenj të vendit dhe nuk u trëmb ai, u trëmbën biznesmenët. Do të thonë, dhe dim dhe lidhjet e tij dhe influencat e tij politike. Pra, ai donte të ishte në mënyrë pa diskutueshme njëshi. Por në Shqipëri unë zakonisht e kam përdorur për Shkodrën, sepse aty është i batut. Shkodra nuk ka njësha është. Pra, ka të parë atje. Edhe Shqipëria nuk ka njësha. Në Shqipëri, sidomos për në Tiranë, nuk mund t'jesh njëshi. Tirana është, thëmë veta, është një rezervuar piranjësh, që ti duhet t'jesh pozicionin tëndë, gjithmonë duhet sërmosh për para, po duhet t'jesh i sigur që shpinën e këtë mbrojtur. Tirana është një pelg i madh, shumica e këtyre bosve që janë ende që nuk janë te ky hetimi, janë ata që kanë ndenjur stoik dhe konservator në domenet pashalliqet e veta, që s'kan lëvizën e qytetit vet. Por sigurisht kanë ardhur në Tiranë, kanë investuar, kanë bërë, por nuk kanë ardhur për të kërkuar vendnderin Tiranë, se vendnderi Tiranë përfundon atje ku përfundon. Shiko, një nga njerëzit që është aty më i si them, më i publikuari, më i ekspozuari, është Milan Shullazi, i cili flet nga Burgu. Po Milan Shullazi është në Burg, sepse në çdo seancë të gjyqit i shkon përfaqësuesi ambasadës amerikane. Dhe në çdo seancë të gjyqit, edhe kur avokati i Milan Shullazit ka të drejtë për kërkesën që ka, gjykatësi e shef në sy, pastaj shef ata me fletore me kuadrata që thonë, që rrinë ditë të cepi. Dhe Milan Shullazi është në Burg, sepse ambasada amerikane e vuri shënjesër dhe kërkoi me ngulm që ai njerëz do të ngelej aty. Dhe prandaj gjithë pra, ai kur ka patur dosje shumë të mëdha se kjo që kishte, e ka çar sistemin dhe ka mbijetuar. Në rastin konkret, janë ata, atje duhet dhe mbështetja e tyre që ne të kishim sukses. Pra si, agjencitë tona kishte sukses dhe Milan Shullazi aty ku është. Edhe pse edhe aty ku është ai,
thashë është prej amerikanëve, ai prapë tregon fuqi, tregon përpjekje për të rimarë pozicionin që ka patur, edhe pse në fakt ekuilibrat kanë lëvizur, bota krim lëviz shumë shpejt se shumë është high-tech. Si high-tech. Po ata lëvizin, ata bërojnë shumë shpejt. Kështu edhe bota e krimit. Unë i përkas botës të turizmit, unë për ata flasë, sidomos të ko, po, kur dëgjoj Artan Hoxhën, me këta emra, nuk është vetëm, nuk foli sot, Tan Hoxha, sot dolen emrat e tyre njëri sot të konfirmuan ato që jemi thënë. Sakt, nuk është se ke folur sot. Ti vazhdon flet, vazhdon, madje ti besoj i njeh këta njerëz, nuk ke ndonjë. Për fat keq se kur e mendoj tani nuk kam dashur t'i njoh, po jam detyruar t'i njoh, edhe kus kam dashur unë t'i njoh, më kanë gjetur ata. Sepse Shqipëria është një vend i vogël. Ndonjëherë më është dashur dhe negocioj me ta, ja u njoh taktikat, kërcënimet, më kanë rrezikuar jo i herë, por shumë herë. Më kanë nisë dhe vrasës në pagesë, dhe do duhet të bëje të gjej balancën e durë dhe të lija të batutën e famshme që është e filmi Kumbari, nëse kujton, që thotë nuk është asgjë personale, është çështje biznesi. Pra unë jam në këtë punë, dhe unë përpiqem në këtë punë që mos ngatërrohem me bizneset e tyre, me paratë të pra, mos hysh në marrëveshje me ta. Se nëse bësh palë me njëri grup, ja automatikisht i rrezikuar nga grupi tjetër. Ti aty je si një arbitër i ndeshje voleybolli, ke hipur tek kjo karrige këtu mund, shikon ndeshjen mbash shënim, mundohesh ta kuptosh se kush po fiton, duhet të gjesh ku po bëhet intriga, ku po bëhet ileja, duhet të sqarosh opinionin publik, ta ekspozosh fenomenin, të bësh apel që duhet të reaguar, sepse thash, unë kam pasur mundësi pa fund për t'iku nga ky vend, për pasur një jetesë më të mirë. Më ka bërë emigracionin shumë shpejt, që nuk thënë ish. Kam patur mundësi shumë më të mira për të rritur fëmijët e mi në vendet Bashkimit Evropian dhe t'isha rahat, mos kisha këtë stres që kam. Gjithë qytetarët i vendit më shikojnë në rrugë, unë jam me dorë në xhepa, s'kam as bodyguard përveç asaj aureolës që ekziston që këta e ruajnë ata, këta, ku di unë, e ruajnë të huajt, e ruajnë vendasit, na ruan vetëm profesioni dhe personalizmi në punën që bëjmë. Më jam i dorë në xhepa, më gjesh në autobusin e Unazës, më gjesh në një taksi, se trena për fat keq ne skemi, pra më jam i dorë në xhepa dhe jam rrugë pikërisht sepse kam ndjekur këtë gjë.